që gojen. Kalzom si qëti vetën. Jërë me ta plas fyti direkt. Ta maru njetën. Në aksome lës t'i futen. Ta fuse se mërvesh. Jo se kam të vojnë. Për pandjenja ti do t'pjesh. Pse po si pidhin zeta. Indër 5 energi. Nërmar që jam karmal. Gjëfse do me dit. Këtimi nuk ta mban. Nas pesha jote. Trupore. Qypet leverdiz. Vish ma përshi ergojore. Hap gojen bëldi së të shiko që ke për para. Si kur të si sën krejt. Qytë bëtë që me shiu kara. Goza babit bos që shpit vet po gunga. Ja shpërndam tash norën vet. Që shpit i munga buka. Ku vliku ne kin jak. Këtë nuk e mohon dot. Tiktak për tam pëmpili. Ku shefre kolo dok. Je putane zjart. Këtë me ko e kom dit. Je për shumë kurve keshe. Hala pa urin.